Sot o vlezën po du me tregu një tregim të cilën e kum ledzu që t'jave dhe më preki shumë, tregim të cilën e kisha pas ledzu edhe para shumë kohë. Në kohën e Omerit radiallahu anhu, duke qenë khalife i muslimanve, pas ka ndodhë një problem. Një djali ri i pas ka shlu devet me kullot. Edhe kur i shlojnë devet me kullot, njona pi atinve deveve hen në bachën e një sahibijës. Edhe i sahibija kur e shet devën në bachë ati e merë një guri edhe amshon deves. Edhe kur amshon deves me qatë gurin, që ajo e mshu me e devës me guri bachë e bep që ajo devja me cofë. Edhe ki djali ri, kore që e devën që i cofi, nërvëzohët edhe e merë qatë njëti në guri, me të cilin dhe thotë ja kam shu e devës vetë, edhe jam shon pronarit dëbaqës. E kër jam shon dhe thotë me qatë guri, edhe ki piqatin a gurit vdes. Por, ki pronari i baqës, i pas ka pas tre djemë, të fortë, fuqishëm, tri basa dush, qka bojnë, e zojnë mini herë këtë gjallin, e zojnë edhe qka me bo do të me qute e khalifi muslimanve, se aj është i cili merë hak për musliman, qështu islami i kam su njerëzit, jo ti me morë hak, jo ti me vra dikan, jo ti me mit dikan, për hakin e merë kush shteti për tyje, edhe e qojnë për para khalifit muslimanve, edhe i thojnë khalifës, që ki gjallë, ne i kam mitë babën. Edhe e merë khalifje e muslimanve, për para durve, dveta, edhe i thotë, pse e mitë, i tregonë, qështu, qështu. Ma miti devën, kur ma miti, unë nërvëzova, e mora unë qatë njetin guri, qka i mshëj devës, të nëzeri haken, i mshova, që qa i guri ke sebep, vdicë, edhe që kjo ka ndodhë. A e dinë se që shanë ligji si ta vrash njerin? Po e di. Me shëriat ashtë kër e vranë dikan, dë vrasin edhe thije. Ishtë nuk dvesin ka i ki dajtas, kush jia, qëfar pozite kia, sa shkoll kia, sa je i menqëma, një e së dvetin, hiq. A qëfar advokati kia, nuk të vetin këtë pun, hiq. Ligji për thëtë që duhet me dvranë. Ani thot nuk ka problem, veç e kam një kërkes nëse ka mundësi. Hajrola, shka është e kërkes? Thot në kalon neve baba e tima, e kam një vlatë vogël, e s'ka kujdesët për ta. E une a kam atë pasunit të cimë në kalon baba, a ka mundësi me më dhonën vade tre ditë. E mrena tre ditëve, unë e marë e regulloj atë vlavin të me lonë ku e lonë, edhe atë pasunit të cimë në kalon neve baba, edhe ata e siguroj, që bile që e vlavi jem nesër ku të rritët le delë selamet. Ani tha ban, a ka kush garanton për tije? Ha? Duhet me pas një kauci, se dhe këtu qëtinë burg, ki kauci, delë pi burgit. Nuk thehesh gjegët kaucia, ose gjegët garancia. Edhe u quki njeri për para muslimanve edhe pi thotë, a ka be dikush ka garanton për mu në emën të Allahut? Kur kush nuk për nje këta, që ban? Ha? Nuk për andë njëri madhë për me njoft, për me dhonë garancion dikush për ta. E u që njohni prej muslimanve, dalum për shokve të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me emën Ebu Dharr el Ghaffari. Kja është njohni për sahabve për Ameri sallallahu aleyhi wasallam i dalum për trimëni e për bujari e për besim e për bes e për tana. U që tha, o khalifja i muslimanve, tha, unë e garantoj për këtë gjallë që ki këthehet mas tre ditve. O e budhër, a për njefti këtë gjallë që ka po garanton për ta? Jo, nuk e njof. Po qysh po garanton? Po që unë po du me garantu? Po nëse nuk këthehet, a e di se qka gjallë? Po e di shka më gjallë. Nëse nuk thehet, të thot kria e budharit shkon, jo mo kria e kijalit, qobanit,
Pse se ti po bëhesh dorëzan, ti pe merë parasysh domin e tina edhe problemin e tina. Edhe e murën e budherrin e shtinën në pritja ti, në burgë, mrena tre ditve. Kthehet, mirë, nuk kthehet, pritët e budherri, se kje mullë këtë garancion, kje mullë këtë me hi dorëzan. Kaloj dita e parë, normal, e dyta kaloj normal, e treta kur kaloj, janë isën muslimantë musikletavë, se nuk ka njësoj si kur mu prej një qoban i thjesht e si kur mu prej një sahabi i dalum prej shokve për Amerit sallallahu aleyhi wasallam. Ka përcej dreka qoban i s'po vjen, ka përcej i kindia qoban i s'po vjen, ama duke përëndu dili kur prej shofin që qoban i po vjen me të ngarejtme edhe ishte lodhë shumë. U vrej këtaja e lodhësia pilëtimit edhe ajmundi që e ka pas gjatë rrugës, u vrejke në ftyrën e tina, veç me pa frim, mërini, na fatë, halo para se me përëndu dili. Edhe kur mërini për para khalifës u muslimanve, Omeri radiallahu anhu, si një besimtari fort, u qudit me imanin e këti qobanit. U qudit, edhe për i thotë, o ti qoban, po ti bën atë liru në patë mundësi me kurtaliz vetë vetin tanë edhe me shpëtu jetën tane, pse u këtheve? Shishonin qëfar pyjtje provokative. Në atë liru në patë mundësi me kurtaliz vetë vetin tanë, ha? Pse u këtheve? Ta o khalife e muslimanve, u këtheva veç për një punë. Muzdbana unë i pari mu hupën besa në mesin e muslimanve. Shishoni qëfar blafi, o vlezër. Mëzbona une i pari, me hupën besa në mesin e muslimanve. Se une lipa, pi muslimanve dikush me hi dorëzan për muhe, në qka në besë Zotit. Edhe që e besa e Zotit, më ka pru me ardhë, e di që dushme ma he kryet. Taman, me jonash. Po ti e budher, pa e njof këtë njerin hiq, pa e dit këtë njerin hiq, po hi në dorëzan. Shka të gjithë ti me hi në dorëzan? A më spate da një qëfar fuqit mrençme, a da një pamje të lartë ja, qka ke, ta jo Allah, kur gjohë hiq nuk këmë pas, veç sa mërdë marre, a ditë kur u quki edhe kur tha, a ka dikush ka delë dorëzan për hirtë Allahit, e thash mos po hupët dorëzancia në mesin e muslimanve, e thash mos bami na se bep mu hupën kinimet i madhë mesin e muslimanve, e hinda dorëzan, vetëm mos mu hupë kinimet. Taman, atëhere kër e panë këtë sinceritet madhë mes këti sahabijës madhë edhe këtë sinceritet madhë mes këti qobanit, i cili kishte shku tre ditë e tre natë udhë për me shku me sigurue ku me nejtën vlavi tina jetim edhe ku me lonë pasunien që mi apo hajrin vlavi mas vdekis, ata tre djemë thanë, o khalifja i muslimanve, na po e falmi këtë vlavin ton për hirtë a Allahut Dhul Gjelal, po e falmi. E falen, e ju tha khalifja i muslimanve, po ju pse pe falni? Tha, na po e falmi, se nuk pëdojna edhe na mu bon të partë për mu hupën falja në mesin e muslimanve. Për mu hupën falja në mesin e muslimanve. Ashtu që qaj shka e falë, të Allahu Dhul Gjelal është më ingritur. Qaj shka e falë, të Allahu Dhul Gjelal është më ingritur. Po qaj shka hinë dorëzan për dikan të Allahu Dhul Gjelal, e ka shpërblimin hala ma shumë se qaj që ka e ka pasën rëndësin e dorëzan dhijës. Ndërsa qaj i cili e man besën për hirë të Allahu Dhul Gjelal, me ata e tregon imanin sa e ka për para Allahu Dhul Gjelal.
e tash parashtrohet një detyrë shtëpije. Ha? A i ke po në zonë sot kërë shkojnë shkollë, e mësojnë mësimin, e masenej thot detyrë shtëpije. E na një detyrë shtëpije, mi adhonë mas për njëherë shpirtave tonë. Ha? Një detyrë shtëpije mi adhonë në vlaznive tonë. Një detyrë shtëpije mi adhonë në muslimanve tonë. Kë e kemi besë në vlezën? Jo shpirtin pytje. Ha? Po për pak pare njerëzit sot pokoritën. Ja e pare të mikri punë, edhe ma Allah të lash nash. Haran mo aj që e ke lonë kështi. Hinë dorëzan për dikan, edhe mo ti të metaj problem. Sa i mo i ka kry punë të veta. Donë dikan me falë, e aj me zorë të të bobe mësë ma falë, se nuk e meritojnë e falën. Për shka? Për atë arsye se i kina hupën parimet islame, i kina hupën që ato që ka në kamësu Allahu edhe në kamësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a jetë e këto të cilat pa të rast me ndëgju prej hafizit ton për para namazit të gjumos. Ha? A jetë e këto me të cilat ashtë majtën bota islame rafsh 1000 vjet. 1000 vjet, o vlezen, me sundu dunjojen, me qka? Me drejtësi, me besim, ha? Duke hije dorzan për muslimani dhe për jo muslimani, për ata qka e njef dhe për ata qka nuk e njef, duke e falë, se me këto pun dhe të të hecët për para. Ama kur hupën këtë gjona, atëherë ma nuk ka përparim edhe nuk ka heci për para. Lësë Allahu dhul gjelal me ne këti besimin në masë paliherë në për zemra tona. Lësë Allahu dhul gjelal me ne bon prej burave shkahin në dorzan. Për hirtë Allahu dhul gjelal që me i kurtalisën problemet edhe gajlet e muslimanve. Lësë Allahu dhul gjelal me ne bon prej atinve që ka kur gaboj njerëzit ndaj neve, mu bon na prej atinve që ka falmi, se nja prej emnave të Allahu dhul gjelal është falës. Ja i që ka falë, veshët me virtyte të kujnat krijuesit. Inshallah Allahu dhul gjelal na i falë gabimet dhe na ban për atyre me të cilët aja është razi.